Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj sot në konferencën e përbashkët me Kryeministrin e Shqipërisë tha se kush mendon se do të merr tokë prej Kosovës e ka shumë gabim. Haradinaj në konferencë theksoi nëse kufit nuk i pëlqejnë dikujt në Ballkan, më shumë ti kanë të drejtë shqiptarët, por sipas tij atëherë të flitet për kufit e krejt shqiptarëve e jo vetëm për një pjesë që duhet të hiqet Kosovës. Me propozim të Kryeministrit Edi Rama, edhe me miratimin e dy qeverive Kosovë-Shqipëri, zëvendës Kryeministri Kosovës, Fatmir Limaj, është temruar koordinator kombëtar i dy qeverive. Kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj sot në konferencën e përbashkët me Kryeministrin e Shqipërisë tha se kush mendon se do të merr tokë prej Kosovës e ka shumë gabim. Haradinaj në këtë konferencë theksoi nëse kufit nuk i pëlqejnë dikujt në Ballkan, më së shumti kanë të drejtë shqiptarët, por sipas tij, atëherë të flitet për kufit e krejt shqiptarëve, jo vetëm për një pjesë që duhet të hiqet Kosovës e kamufluar në emër të korrigjimit apo demarkimit. Kush mendon se merr tokë prej Kosovës e ka gabim, kjo është tokë e shqiptarëve, larë me gjak. 17 shkurti nuk preket më, duhet të di gjithë kush këtë, ne s'mund t'i hapim vendimet e tona. Ne kemi marrë vendimin më 17 shkurt viti 2008. Që merr tokë prej Kosovë e ka gabim, a ke i Kosovës, a ke i Shqipnis, a i kuj do koft, as një meter e Kosovës nuk merret më. A ke Ramushi, a ke Edi, a ke Hashim Thaçi, a kush dhe tjetër, gabon Ram. Kjo është tokë e shqiptarëve, e lame me gjak, 17 shkurti nuk preket më. Duhet ta dinë gjithkush këtë. Pse po e them këtë? Po e them për faktin se ne smujmë gjithë me hap vendimet tona. Një vendim e ke marrë me 17 shkurt, nuk na ka shti kush me zort, e kemi marrë për i vullnetit lirë, është pëlqy, është përkra, na ka njoft Shqipëria në këtë kufije në ta parametra, na ka njoft Amerika, pse na mu me hap vetën? Pse duhet na me bo pyetje më dhe të vetën? Kur është gati? Serbia, me na njoft, mirë se vjen, sa do që dëshiron. Me vazhdu pa na njoft, ne nuk mërzitëm. Nuk jemi mërzit kërë kemë fillu për pjekën për liri, nuk mërzitëm e asot. Nuk preshim për i tjerve. Kosovë është e poblit vetë, është e kombit tonë bashkë dhe është aliatve. Po nuk preshim, ne do t'i krymë punë tona, infrastrukturën e sigurisë, dhe prime tjera të nevojshme do t'i ndërmarim. Me këte, nuk themi se kjo që deklaroj unë i dedikohet një individi cili do qoftë, ose kuj do një force politike, por është gabim të mendohet në zgjidhje territoriale mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse kufit nuk i pëlqejnë dikuj në Ballkan, mas shumë ti kanë drejtë shqiptarët mas me ju pëlqy. Pa tërë po flasim për krejt kufit e shqiptarëve. Nuk mund flasim vetëm për një pjesë që duhet me ju he Kosovës e kamuflume në emër të korrigjimit apo të demarkimit. Kjo nuk bëhet fjalë. Ska me ndohë, sa ka shqiptarë në Kosovë. Vjen nga Kosovë në Shqipëri, mjaftojnë dokumentat e Kosovës për të hyrë normalisht dhe për të vazhduar përmëtarin në ekonomike tregtare në Shqipëri dhe anasjeltas. Ky është një hap i maf, është një hap shëmbullor dhe ne ja ofrojmë këtë shëmbull të gjithë rajonit. Kjo është gjë që duhet bërë me gjithë vëndet rajonit dhe kush e shë bashkëpunimin Shqipëri-Kosovë me sytet shkuarës është i ftuar të shikoj me sytet armës. Armëja kërkon që mos ketë barjera tarifore dhe jo tarifore. Dhe këtu, sjell në vëmendje, atë moment që ka krijuar shumë debat, që lidhet me tarifën 100% të vendosur nga qeveria e Kosovës, e cila e përsëris nuk është një veprim ekonomik, por është një reagim i qartë politik dhe një ftesë për Serbinë për të zbritur me këmbë tokë dhe për të kuptuar se rruga e të ardhmes nuk mund të ndërtohet me frika pas shpine ndaj shqiptarëve. Por dhe jo tarifore dhe këtu sjell në vëmendje atë moment që ka krijuar shumë debat që lidhet me tarifën 100% të vendosur nga qeveria e Kosovës,